Ministrë Mojtës, me rasin e ardhe suaj, efektivja një e Siliria do dhe të resor. Raportov komandja një e kapitene rangu 3 të bakës. Ma te për kërkim shpëtime dhe operacione të shpejta. Në drifë e parë për nga Omanën dhe ti këtu e ka të imbuar më datën 16-16. Veprimet e efektivit gjatë kësa e vëzë. Dove të në frifu dhe Bocmanit, është djarë i klasë. Drejt pikës, si më kuptova. Dhe ti tjetëri, mos dilë një ardhej? Ka si që lëshoni një këtë shtypur butone dhe del direkt lëvizje. Kontributi njerëzor është ajo çka çmoi më shumë tek forcat e armatosura. Çdo ditë edhe më shumë ndjej krenari edhe mirënjohje për efektivët e secilës prej forcave. Akoma më shumë ndjehem krenare kur më vijnë informacione për rezultatet tuaja në operacionet e kërkim shpëtimit, si në ujërat tona territoriale, ashtu edhe në misionet ndërkombëtare. Nuk mund të fshekën aqësinë edhe kur qytetarët nga e gjithë Shqipëria ju përgëzojnë të gjithëve në rrjetet sociale, në media apo në forumet publike. Kam kënaqësinë të njoftoj se angazhimi ynë do të shtyhet edhe me një vit tjetër, se djemtë dhe vajzat tonë do të vazhdojnë që të patrullojnë në detin e Gjeh për të shpëtuar të tjera jetë njerëzish, si ata 700 emigrantë sirian që janë shpëtuar derim tani nga djemtë edhe nga vajzat, por edhe shumë të tjerë që jam e bindur përmes këtij kontributi të jashtëzakonshëm që jep forca jonë detare përmes patrullimit me anien Butrinti vitin tjetër në detin e Gjeh, do të kemi mundësi të shpëtojmë shumë më tepër jetë njerëzish. Së shpeti, anijet tona të patrullimit do të përfshihen një proces modernizimi. Operacionaliteti i tyre do të rritet përmes sistemit modern të armatimit që do të instalohet këtu tek Iliria, tek Butrinti apo Riku që kthehet në fund të vitit nga deti e Gjeh. Ky proces, siç kemi angazhimin maksimal, do të përfundoj brënda vitit duke përforcuar misionin për sovranitetin teritorial, por edhe të ndimës që mund nga kërkohet nga fqinjët apo nga partnerët tanë ndërkombëtarë. Shumë faleminderit edhe ju bëftë mirë.